أهل بيتي بعد تحمتا نتفسير الكشاف زمخشري ود سوريا الانفال الله إما ضرور ثوت روايون إنغا ترسا بتتسيلات نك إيغو داسين بيتم أتا جبين كيج سوريا الانفال آياتي نيزت أبس زمخشري ود كثان Transmetohet se një ditë Zuberi po shëtiste me dërguarin e Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qofshin me të dhe me familjen e tij. Kur erdhi Aliu, Allahu qoftë i kënaqur me të, Zuberi qeshi dhe i tha Aliut: "I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qofshin me të dhe me familjen e tij." E pyeti: "Sa e do Aliun?" Zuberi u përgjigj: "O i dërguari Allahut, betohem në Allah se unë e dua si familjet e mi dhe më shumë se ata." I dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij i tha: "Do të vijë një ditë që ti do të luftosh kundër tij."